Zyrtarisht jemi në pikun e sezonit turistik dhe Durrësi, një destinacion turistik i preferuar nga të huajt, por dhe më së shumti nga shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë, nuk e ka arritur ende pikun e pushuesve. Plazhi më i madh dhe më masiv nuk ka fluksin që parashikoi. Abuzimi ndër vite me çmimet duke se po sjell efektet e pritshme. Çadra të pahapura dhe shezlon bosh. Është kjo panorama që shfaqet në disa plazhe private në plazhin e madh. Pamjet e marra mesditën e së premtes tregojnë se pushuesit nuk janë në shifrat që priteshin. Shpresat duke se janë tek fundjava që numri i pushuesve të shtohet. E ndërsa të gjitha masat janë marrë për një numër më të madh pushuesish, ende nuk është arritur ajo. Sepse nuk ka shifra zyrtare të numrit të pushuesve që lidhe me detin në Durrës, pamjet tregojnë se pritshmëritë ende nuk po arrijen. Shpresat po ashtu mbeten tek muaji gusht, që është dhe muaji masiv ku pushojnë të gjithë.